njëm djelë zauluri studente në Fakultetin Ekonomik në Kolegjin AB. Tashme jenë mësuar të ndishtë një përso afërme se si është një dit për të gjithë ata që studionë në Kolegjin AB. Sot do të shohim se si është një dit për të gjithë ata që studionë në Fakultetin Ekonomik. Para ligjëratëve një pjesë të kohës e kaloj në bibliotekë, pasi që për drejtimin të cilën e studioj është një ambient shumë i qetë dhe mund t'i bëj llogaritjet pa zhurmë. Në kuadër të studimeve në Fakultetin Ekonomik, është mundësia e njohjes së provimeve për certifikim në kontabilitet dhe auditim në Institutin AB. Tash do të njoftohemi më shumë. Mundova studimet personal dhe master, ju njifën dy nivele, teknik kontabilitetin e personal. Tash është koha për arkëtim. Do të vish, do të vish, alë kam dhe mire. Pas disa qastësh argëtimit që i patëm, është koha të njëftojme rreth plan programit të klubit të ekonomistëve të rinj. Ne do organizojmë javën e kreativitetit dhe inovacionit. Me këtë takim po e përmbyllë edhe ditën time sot. Siç po e shihni, është kënaqësi të jeni pjesë e kolegjit AB. Bëhuni pjesë e jona. Shihemi!